Unë, Arush, nuk më intereso kush i ka vjedh lek. Unë di me thonë, nuk më intereso. Po, veç për gishtin e ke, e ke më betin ki gishtin ti. Deshe me mbledh 15.000 euro ti për i gisht. Unë këputa kamën e s'dola me kërku i lek. Ti do gishtin, ti mi gisht, e që çdo. Ku të kamen ti? Po. A ka tallësh a ki për me në vlla, se s'm ka kuptoj për zotin. Po, a e këputa del në kamës, që ajo është, pra, unë hala sakat jam. A nuk mund hec ti po në kamë, vlla? S'mund hec me vrap unë. O Rush, unë neta 10 ditë në spital, s'më thej herë të kalume, neta 4 muj me allqim, me kalçuk, s'më thej të kalume, s'më qe kush 5.000 lekër, pse? Që të më interesu për të? Jam ka të shoh o vlla si ti normal ke frikë me fol edhe edhe mos shoh ma pra të thonë unë jam karderi, unë jam i ilaçit, unë jam trimi, se ti je tu pas frikë me fol vërtet në tash. Të në rëp më të mirë në TikTok, i madhi po, ke më vogël, në me zjatë shmo, po ta kthej në ty përgjigjen, se ti mi dali. Jo, jo, mu mos më shaj se s'm ka shaj. Ja, si motën pill më të mirë në TikTok, ke më i molli, ke më i vogli. Po kam i gjanë se unë s'jam intrigant, Arush. Po çfarë lidhje kam unë me fol për GoFundMe të tjetrit? Po pse s'du unë me fol për portofolin e atij tjetrit? S'du unë t'i bëj, t'i jo, bëj llogarinë, t'i bëj llogarinë Arushës unë pse piu duhan, pse tha kështu, pse bani ata. Bash e jo, dush një. Jo, burr për portofolin. Po pse pra do më mbajnë intrigë me më thonë ke frikë? Jo, më burr, je ka por fol për portofolin tënd, o burr. Për portofolin tim e të fol për GoFundMe e atij tjetrit? Jo, prit, se tash unë nuk po bëna me nerva. Jo, nuk po bëna me nerva, se ti the të po, zjerë, s'po du me më zjerë. Po, pse po Arush, qa jo, frikë me pasë prit, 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 prit. O Arush, po për çka kam frikë unë? Po po s'du me fol për punë të tjera, unë kam audiencën time, unë kam 2-300 veta live, bëj reklama, bëj bamirësi, bëj muhabet, ç'punë kam unë me tjetër? Po prit, po ta bëj. Ora, po pse s'ja çon live-in Semit a Alexit me fol me to? I kom bllok, më kanë fut bllok, o bro. Qysh ja çoj unë live-in atyne? Po pse të kanë bon bllok? Po se bojnë bllok ata kur s'kan më interes për ty, o vlla, se janë njerëz interesaxhi. Për ka, po ja, shumë e thjeshtë është. Po ça, ça interesi kanë pas ato me ty, ma thy veç një. Mirë, e për ty? Po unë s'bej live me to. Okej, e lash këtë muhabet o vlla, ndash me hap ndonjë lojë mirë e lam. Vetëm një pyetje të fundit e kam. Ha ha. Amo përgjigju sinqerisht edhe mos i ki frikë askuj se vetë rri tu thonë për ditë unë jam Laçjan figura, unë jam djali i këtij djali atij, ta rujt Zoti prind. Unë e di se më ndjek, unë e di se je fansi im, unë e di se më ndjek. Po, ti, okay. unë tham për punët e mia, jo për tjerëve Arush. Jo, okay, jo ta bëj pyetje vlla. Thjesht ti ki me dhënë përgjigjen si ta don trapi, ndash jepet sinqert, ndash mos e jep. Jo, unë ta jap përgjigjen siç e di unë. Amo unë jam ka shqetësona për veten ta, për veten teme, jo për ty, me të thënë drejt. A menon ti se qysh se ka hi qaj Sami Peja, intriganti, të kanë hi gifterat ty, tu kanë prish lojnat ty, janë zhduk lojtarët, Se ti je ai, je ai, mos bë sikur s'të pëlqejnë giftet edhe pse ke hap biznes. Kush ka thonë se s'më pëlqejnë? Dek kum tok maroj për to. Jo, jo, na pëlqejnë mua ty. Mu ma fort. A pranon se qysh se ka hi Sami Dubai nëpër live tu sha me njerëz, tu gatru me njerëz, as na gjujnë ma ty, as mu, as dreqit, as të birit, Janë prish krejt lojtarët, kanë hik krejt lojtarët, dikush është duk, dikush ka hik anej, dikush a fut anej, edhe mua ty na kanë lënë pa bukë, o vlla, në kuptimin e mirë. Tani, a pranon? Ime, përgjigja ime është mu Semi s'um ka bën herë intrigë. Nuk më ka sha Ore, jo, ore, jo, ty pa ta kthej përgjigjen e shok. Që ku ka hy Semi në TikTok, mu më janë shtu giftet se më ka gjujt shumë dhe nuk më ka bën herë intrigë. S'um ka marrë kurrë në telefon shaj filanin për mu, as i llogjon, kështu që ma shumë për tjetë nuk di gjë. Të thjet, do me lujt, a do me lujt si ishalla po vje Semi ta lidh pak zhivën? A, tu kanë shtu giftet ty? Po, për zotin, mu më ka gjujt fort. Po ti vetë je ai që the mrëm, mu s'më gju kush Arush, the? Më ka gjujt shumë Semi, Alex Visha më ka gjujt mbi gati 60.000 euro Semi. Po, pa gjujt edhe mu se, pe, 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 o, la qënë, o, la qënë. Ah. Ka gjujt Semi mu, kom qenë të lujt me Rasimin i natë, më ka gjujt 1 milion pika, ma qysh atë ditë mu s'më ka gjujt. Pika, Semi më ka gjujt 95 mijë euro gifta, Alex Visha më ka gjujt 60 mijë, më kanë gjujt vetëm çunat e Pukës, vetëm pukjanët më kanë gjujt mbi 100 mijë euro gifta, o, a shok. O la shan, të thonë kanë gjithë fort. Jam ka du me thonë vlla. Semi më ka zhyt atë natë. Ja, ka puke këtu. Ku i kam pukjant? Ku i kam pukjant? Ej! O la shan, më ka zhyt. Po le burr ta maroj o burr se su bën ami po të lë me fol o burr e bën sa dush o burr. Kam qenë tu lujt me Rasimin, më ka gjujt Semi 1 milion pikë, o vlla. Qysh atë ditë mu s'më ka gjujt gifter ma, o vlla. Tash, tash, tash një vit si më ka gjujt Semi mua, Me një milion pikë thua ti i kreva unë gjitha problemet. I do për natë ke i milion ti. A, jo, i milion një vit, i milion gifte janë 600 euro, bja 500. Edhe për një vit me 500 euro ke kry ti. Mi thirr një pokjanët ku i kam pokjanët, a është azeme se... Po si zot keqe së vlla, po fol mirë thuj, Eli, ka fol me fakte thuj, El Parubi është karder, Deli zot njerit e vlla, ishu njerëzve që kanë një kanë një ku i kam. Shpejt. Po, po s'ki frikë. Ku i kam, me e mytë po çan kjo luja 400 pikë. Jo, jo, 1 milion s'janë 5000 euro, o shok, 1 milion her 5, nuk janë 5000 euro, se e di unë, më kanë ardhë 400 euro atë natë, 450 euro. Pse ke pati 1 milion pikë aty mu më kanë ardhë 450 euro. E qysh atë ditë mu s'më ka gjujt ma kush në TikToker, o ti, që thua 1 milion pikë janë 5.000 euro. I bane ti 5.000 euro, se jo. Se, për topet e dytë, hajde, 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 pukjan, ku i kam pukjan? Ku ka frikë me fol vërtetën, o shok, ja thotë rrugë. Fort jam deri sum rrugën e dalit ti përmend emra të tjerëve, të shaj të tjerë, se jam i fortë unë të shaj të tjerë. Jo, jo, absolutisht nuk i shaj unë. Po unë them vërtetën. Unë jam i fortë, jam i fortë në dalë. A je laçan, a je verior? Po jam laçan për punë të mirë, verior, jam burrë i mirë se nuk shaj të tjerë, nuk merrem me llafe, çfarë do të thonë, jam i fortë unë o filoni qifsha non, o filoni qifsha rëp, o burra 10000 veta lëve, çe ti dal robët mi përpara unë, të më thonë s'ke turp si shoh miletin, shumë minutë ja rush. A, pa të mos, mos dil të shit men, pra jam laçani, jam ky, jam ai, jam ai. Po jam për punë të mia, unë, jo për tjerëve. O vlla, fol drejtën, punët e tua të mia, fol drejt o vlla. Po shoh jam i fortë pra, i fortë njerëzit kanë besim. Unë kur kur hedh në familje njerëzit kanë të bëjnë me lek cash unë. Jam i fortë, jam djalë i mirë se kush vjen lek që jap drek me hajr. Jam djalë i mirë se shoh punët e mia. Ço ço si më notë si jam djalë i mirë unë kur të them e shiro filani. Jo, jo, jam djalë i mirë, amo kur të vinë punët e frika unë tërhiqem. Po ke frikë më rrugë si tërhiqem unë në TikTok kam frikë se mu sha me kanun. Ah, Po okay, tash si mas ti, e, ku e ke shefin ti, ka do ti si të shaj unë? Ma thuj emër ta shaj me non direkt. Jo, jo, jo. Po për çfarë unë? Emër pra ti, ti sa unë e shirëv, ha thuj emrin. Thuj ti sa unë e shirëv, thuj. Si më të thonë unë emër o vlla, jo më thuj pra, ma thuj, ha thuj, ha thuj. Thuj, ha thuj. Thuj. Nuk e kuptoj burrë. Ha ta ma byth, frika cak. Lëdhjet. Po la qan, ti s'ke kuptuar çfarë të thonë unë vlla. Ma thuj emër ta shaj unë, ma thuj emër ta shaj. Shaj e firën. O thiro, t'rujt zoti familje, s'më ke bon gjo. Ah, s'ko the mote ti. Ah, s'ko. Do me thonë ti pas e shef me sha firën, a? Kshu i bje? As ta majti, ja? Kshu i bje? Ti pas e shef me sha firën. Imagjino me sha tirki, kur si sha firën? A shef qa, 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 qa negativ, sa, sa i keq, a sa shpirtin e po, keq. Ja, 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 ja. E shaj firën, unë kam harë buk me firën, si ta shaj firën. Prit se ja u ka të... Ja, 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 ja u tregojmë se s'e sha o njerëz. Se thot, ja lon vendin, thot se po njerëz. Ha, s'ta majti, ha? O, Laçon, se ti më duket nuk e më njekër, se ty duket vetja vip, po kush që mund me njek arushën, thoti. Ama unë njek, se unë jem një, unë jem njeri i thjesht. Ama nëse ti... Unë këtë video ti pëlqen. Ja, ja, ja. Unë jam ai që unë ty të njek, se unë jam njeri i thjesht, mu s'më duket vetja po, ma i famshëm, ma i famshëm se ti. Po, a ti pëlqen video ty, o shok? O shok, ti herë nuk më pëlqen video, se ty po. duket vetja, ti duket vetja e famshëm. O, rush, o, o. Lejet më abeto. O çuna pas zotën ku i kam pukjant e mi, ha, shazem, hajde banu gjithë për pukën, e në kursa për pukën. Po, ti me pukën, Mytje, mort, mytje,